Të gjithë klientët të cilët do klikojnë zoomtrip.com kanë mundësinë për të krijuar paketa të personalizuara sipas preferencave të tyre. Zoomtrip.com ofron mundësinë e disa produkteve, siç mund të jenë biletat e avionit, hoteleria, transfertat, activity të ndryshme, guida të ndryshme, që mund të rezervojnë direkt online. Si zyre re, normalisht kemi bërë dhe disa promocione shumë të mira. Kemi filluar të jemi një stopover për të gjithë klientët që vizitojnë TEG-un, me nisjen e sezonit veror, që kanë filluar dhe rezervimet e hershme, early booking e të tjerë, normalisht ka patur një interes nga klientët. Është edhe ai efekti që kush do shkojë në TEG, do i kaloj 2-3 orë të mira. Kështu që gjen edhe kohën për të rezervuar dhe për të parë oferta të ndryshme që neve ofrojmë. Mjafton të krijojnë një llogari të tyre, edhe më pas kanë mundësi të eksplorojnë. Unë bëj një kërkim, siç do bëja sipas kërkesës së klientit, i tregoj procedurën. Ajo që është më e bukura që ofron sistemi është seksioni i multi-destination. Ti ke mundësi brenda 5 minutave vetëm të krijosh një ofertë me minimumi 2 destinacione deri 10-20 destinacione, mjafton që të kesh kohë dhe të udhtosh. Sistemi kalkulon të gjitha vetë, si për pjesën e biletave të avionit, mund të shtosh hotelin, shton transferta, shton aktivitete dhe krijohet një full package në fund me një çmim për person.